إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وبعد Efalindarıyım Allah'ın emadruar tebareke ve teala ati iyimi şum falindarus pırkü din islam mütisiline kandaruar dana kaprivili civar imadı Allah tebareke ve teala aştu seçe falindarıyım zotin ton pırtı cithat mirat mütisilat nakandaruar dhe elusum ate që këtu të mirat në i ruaj dhe të nashtoj i madhi Allah të bareke wa ta'ala. Pastaj bim salavat mbi pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam dhe mbi shok të ti i besnik dhe mbi të gjith ata të cilet ndjekon dhe të rasojn rrugën e tyre derin ditën e gjikimin. Pastaj vlëzër musliman të punuarit për islam, të punuarit për dinin islam, është një çështje për të cilën nuk guxojmë të lodhemi asnjëherë. Të punuarit për islam, është një çështje për të cilën duhet të punojmë natë e ditë. Të punuarit për islam, është një çështje për të cilën duhet të angazhojmë të gjitha forcat dhe mundësit tona të cilat i kem. Të punuarit për islam është një çështje të cilën duhet ta bëjmë të gjallë, pasi që ajo mjaft është zbehur më shumë se sa që ka qenë e zbehur ndonjëherë nga fillimi zbritjes së Kur'anit dhe përhapjes së islamit dhe deri më sot. Të punuarit për islam është një çështje të cilën duhet ta bëjmë të nxeht, ta bëjmë të lëviz në trupin e madh dhe të gjerë të këtij ummeti, ashtu siç lëviz gjaku në trupin e njeriu. Të punuarit për islam është më së nevojshëm në këtë kohë, ku praktikimi i islamit ka mbetur si përfaqësor, apo thuaj ndaj ndash ndryshe. Muslimanet kanë mbetur natyrisht shumica e tyre dërmuese e jo krejt falë Allahut kanë mbetur musliman vetëm emra dhe se nuk din asgjën nga islami dhe se nuk praktikojnë asgjën nga islami. E ne kemi nevoj shumë në këtë kohë të angazhojmë të gjitha forcat tona të rinxhallemi këtë islam dhe këtë davet, këtë propagandë në shoqërinë tonë islam, në mënyrë që të bëjmë musliman ta kuptojnë realitetin e këtij islami, e pasi ta kuptojnë realitetin e tij me emrin e Allahut, të ndjejnë edhe përgjegjësi ndaj këtij dini, ta praktikojnë, ta dojnë atë dhe ta përhapin atë. Kështu vëllezër musliman, kanë qenë gjeneratat e para të cilat Allahu i kanë dëruar me islam. Sahër
e kanë pranuar Islamin dhe ja kanë shtrije dorën pejgamberit alejhisselam, që ja kanë bo për hajriak dhe ja kanë dhanë besën për këtë din të Allahut dhe kanë pranuar fjallën La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah, e kanë numruar vetën në mënyrë automatike dhe të menjëhershme si misionar të dinit të Allahut të madhruar, dhe se këtë din ka dëpërtuar thellë në zemrat e tyre dhe jashtë përfshi krejt qelizat e trupit të tyre, ndjenjat e tyre dhe tashmë janë bërë misionar dhe kanë ndje thellë në zemrat e tyre nevojen jo vetëm për ta dasht këtë din, jo vetëm për ta praktikuar këtë din, por edhe për ta përhapur këtë din dhe për të punuar në atë ditë për këtë din, sepse këtë din nuk është punë individuale, nuk është profesion e individve të caktuar, por është punë dhe çështje dhe profesion e çdo njeriu dhe çdo pjesëtari të fjalës La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Nuk është çështje dhe zanat e një shtrese të caktuar, qofshin ata dhe haxhallart, por është misioni të gjithë atyre të cilët e numërojnë veten brenda fjalës La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Kështu e kanë kuptuar së paki burrat e mëdhej, ata të cilët më së miri e kanë kuptuar Islamin. Atëherë kur e kuptuan Islamin dhe dinin Allahut shëndosh, dhe ne sillëm shembuj të shkurt dhe në shpejtësi, ndoshta në këtë rast na kujtohet At-Tufail bin Amr ad-Dawsi, i cili solli një shembull të shkëlqyshëm në lidhje me propagandën dhe davetin e Allahut, në lidhje me atë se muslimani posa të futet në Islam ka nevojë ta ndjej thellë përgjegjësinë ndaj këtij dini, me dashtë, me mbrojt, me harxhu mund për te, më përpjekur në çdo mënyrë dhe me bë çështje primare të ti para çdo gjëje tjetër të jetës të ti, ngritjen e fjalës La ilahe illallah dhe shpërndarjen e saj në për zemrat të atyre të cilat janë të vërbuara. At-Tufail bin Amr ad-Dawsi, nga një kabila apo një fis i cili banonte në breg det të detit të Kuq, pra në periferi të Mekës së Shajt, dhe njëherë dan Allahu dhe i drejtohet Mekës dhe në të hyrë të Mekës has në rezistencë të fort, jo ushtarake, por një luft psikologjike, një luft e medjave, e cila edhe në atë kohë zhvillonte kundër propagandës islame, kundër fjalës së Allahut të madhruar. Tha ndryshe të ndëruar vëllëzër, lufta e medjave ashtu quajtur sot, apo propaganda e medjave anti-islame, nuk është pjell e kohës bashkohore, por ajo është përdorur që nga ditët e para të përhapjes i dinit e Allahut të madhruar në shkretëtiren e Mekës dhe në atë zemrat të mbushura me kufër dhe me shirk, me kasit i dhujtarët, kur e shitet pagan i fute një funksion të gjitha mundësit e tyre për të ndaluar hovin e islamit, i futen të gjitha mediat e tyre dhe propagandën anti-islame, që çdo njeri i cili jam synë Mekës, ose ta kthejnë mbrapa, duke e bindur së është rrezik për të më futë brenda në Mekë, ose së paku, t'ja tërheqin vrejtjen nga një njeri i marrë, dhe ma gjitarë, dhe te për mashtrusë, i cili arrin me magjinë e ti ti përfitoj dhe ti bëj njerëzit nga vetja e tyre. Këtë rast e pat edhe Tufail bin Amr ad-Dawsi, i cili u takua me ata njerëz të cilët tashmë
İkişin saktuar kararı temekes, nicdarru gecila teşbiyen dreyt nimek. Dhe o përpaçen të bindin të fejlin në gjdo mënyr, që të ketë kujdes e mos të takohet me Muhammedin, birin Abdulmut Talibit, dhe edhe nësa takohet me te e mos të dëgjoj asë një fjal nga aj, sepse është një njeri i marë, një njeri i cili ka rritur tashme, të ndaj baban nga biri i ti, të ndaj vlaun nga vlau, burin nga gruja, mikun nga miku dhe kështu më radh në përmjet magjive të ti të forta. Atë shumë e trulluan dhe i falen të felit, sa që i shkreti u friksua shumë dhe nga friga ma dhe mori pambuk dhe futi në vesht e ti. Për mos e ndëgjuar pejgamberin alejhis selam, kësa i thojnë luft e ma dhe propagandë e ma dhe e medjave të asaj kohë, e që në të njëjtën mënyrë përdoren edhe sot dhe do të përdoren edhe mëtej në luftë kundër atyre të cilët thrasin në fjalë la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Me krijuar barriera të mëdha, me krijuar barriera dhe mure të gjalla në mes tyre dhe mes të tjerëve të cilët zemrat e tyre ose i kanë të verbuara ose i kanë të simuara, me i bëra agresive dhe të vrajt, dhe njerës të rezik shumë për shëqri, të cilet e përhapi në shëqri një kancer, i cili posa të dëpërtoj në zemra dhe trupat e tyre, është një virus që më nuk ka mundësi mjë shmang dhe mjë shëruar, me shëruar apo mjë larguar. Të fejli të regon për vetë vetën e ti, se thët futa pambuk në veshtemi dhe drejtova në mek dhe drejt në qabe, sepse krejt arabet, ata që ishin në mek dhe ata që ishin jashtë mekes, e konsideronin qaben të shajt dhe rrëth qabes bënin tavaf dhe i madhronin edhe zotrat të tyre të cilet i keshin pran qabes idolet e tyre, statujat e tyre. Të feli thët shkova dhe bona të vafrë dhe qabes dhe u afrova mu lut të zotrat të tyre të cilët i kishit dhe pa vullnetin tim dhe pa dëshiren time e pash Muhammedin pran qabes i cili le zën të kuran dhe fal të namaz dhe pa dashje dhe përtej një fjal dhe përtej një fjal në veshin tim ani pse kisha pambuk në veshin tim. Dhe kjo fjalë më duk, jo fjalë e rëndëm, fjalë e ambel, e cila filloj të dëpërtoj thellë në shpirtin tim, dhe filloj të maknaq zemrën time, por edhe pamja se si binte në ruku, dhe si on gritte prej ruqus dhe në sejtë dhe kështu me radhë, në gjallin një koreshtje të madhe në shëqimin tim dhe në zemrën time, sepse pash që aj pa adhoran Zotin, jo si kurse na, por në një mënyrë më të mirë. Spaku mua ashtu mu duk, dhe pa dasht fillova me pëlqyat njeri, dhe veprat dhe gjestet e ti, gjithësisht adhurimin e ti, edhe fjalët e ti të cilat i ndëgjova nga aj. Dhe pas e kryo ata vafin, dhe shkova dhe u luta të zotrat e tina, Muhamedi alayhis salam e përfundoi namazin dhe shkoi në shtëpi dhe unë i u vërsula mrapa pa ditë ai fare se po e përcjelli dhe po sa hyri në shtëpi e trokita derën dhe ju lajmërova dhe dul dhe i thash unë jam Tufel bin Amr ad-Dawsi, mua më kanë folur shumë për ty kaq dhe kaq sa që ne kam futur pambuk në vesht e mi, por o kujtova vetë me vete, unë jam njeri i menqor, unë jam njeri i poet, unë jam njeri i cili dita daloj, fjallën e njerëzve, magjinë e njerëzve, po edhe nëse është diçka tjetër dita daloj, pse nuk ndalem vetë të vërtetoj, por bëhen peng dhe prej, dhe viktim e fjalëve të kundërshtarëve të këtij njeriu. Për atë arsye vendosa me ardhmë të e më ndëgjuar diçka nga ti. Pejgamberi Zotit alayhis salam
Pahutu var fale ile pahutu var pahutu var far ile zayin diçkan ga Kur'an-ı mazr var. Et yuttu feyli nuk hezitayı far zara şahadet duke than la ilahe illallah apu eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdullahi ve resuluh. Dhe ashtë ju dorën pejgamberit aleyhisselam duke pranuar dhe përqafuar islamin dhe me njëher posabo muslimon dhe qëndroj pak ditë në Mekë për të mësuar diçka rreth islamit, i tha ja Rasulullah, populli im ofs duajs, populli im fisim kabilja e ime janë qufar, ata janë edhujtar pagan. Teta është për hapur amoraliteti dhe zinaja. Më dërgoti mua atje ja Resulullah si misionar. Si misionar, pra dinin e përqafoj me njëherë. Dhe dinin dhe përtejnë gjdo pore dhe gjdo indë. Dhe gjdo vend të gjaku të ti. Dhe tashmë dini po levizin trupin e ti, ashtu që është levizë gjaku në trupin e ti. Nuk mundet me nejtë rahat dhe i qit, vetë me adhuruar Allahun pran qabës dhe pejgamberit zotit, e popële atje me vdek në kufër dhe në shirk. Dini është emanet, dini është përgjegjësi i të gjithë atyre të cilet kanë ra shahadet dhe kanë dëshmuar se nuk ka zot jetër pas Allahut dhe se Muhammed është i dërguar i ti. Pejgamberi aleyhisselam e dërga i thashka, thirri popullin tënë të dinin Allahu të madhruar. Këj tha ja Resulullah, lutë Allahun të masjel një shen, një dëshmi e cila do tjetë si argument për mua në mënyrë që të më besojnë më leh. Rrugës duke shkuar, para se më mritë shtëpia e ti, thët Allahu ma qëj një nurë dhe një dritë e në ftyrën ti me cilë andriçante si një kandil, dhe thët pata frikë se popullë im do të më thojnë këtë dritë dhe këtë nurë e kënë dëshkim nga zotrat dhe idhujt të cilët janë hidhruar pasi që ti ke dal nga dinit. O zët, ma largon prej ftyrës dhe ma qënë dikun tjetër, dhe Allahu ma qëjnë shkopin tim, dhe sahar e leviz sha shkopin, maja shkopit ndryçante dhe bënd të dritë dhe nuri, si kurse kanë dil. Shkova të fisim, të kabilja ime dhe të kova me babon tim, dhe i thash asë nuk të kam bab, asë nuk të kam kurqa, për deri sa mos të hysh në dinin tim. Dhe u fut baba në dinin tim, u fut nana në dinin tim, u fut gruja në dinin tim, u fut familje e me dinin tim krejt, dhe u fut edhe buhurere në dinin tim, që nuk ishte nga faimi, familja ime në ngusht, por popullim nuk o futen e në din. I hidhruar dhe i më lefosurën ta, thët pas një kohë e rëdha sërish në mik, dhe i thash ja Resulullah, popullim janë kryeneq, kanë kryenetësi të fort, kanë inatit fort, e kanë kufrin e fort, e kanë shirkun e fort, nuk dojnë me hien din të Allahu të zëvëgjel, lutë Allahun me i drejtuar Allahu. Pejgamberi Zotit, i fali dyre qate namaz, dhe ingriti duart nga qjeli lart, dhe tha kur ingriti duart fillova murqeth, thash koku për mua kam mu lu që tash me i shkatru zoti popullin tim, e po i bën zoti helaq. Por kërën dhe gjova tha, o zët, o dhëzaj popullin e këti njeriu, o zët bëni hidajet popullin e këti njeriu, o zët bëni hidajet popullin e këti njeriu, o gëzova shumë, o këtheva në vendin tim, dhe për pak kohë të dhe të shtëpi, të dhe të familje komplet pranuan dinin Allahu të zëvëgjel, dhe gjatë kësaj kohë, pejgamberi aleyhisselam, o shpërngull një Medin, kalaj Bedri, kalaj Uhudi, kalaj Hendeku, kalaj Hajberi, luft e Hajberit, pas ta i erdhët e pejgamberi një Medin, aleyhisselam,
dhe i thash ja Resulullah, krejt këta njerëz janë kontribut dhe mund i hi me emrin Allahut Azza wa Jall dhe tashmë janë misionar dhe janë ushtar të dinit të Allahut të madhruar, urdhra dhe përdori për çka të duash. At-Tufail bin Amr ad-Dafsi, i cili e bëri vetë vetën e vetë misionar të dinit të Allahut Azza wa Jall, bashkë me ata shok krejt të tjerë, të cilët kishin për qëllim ngritjen e fjalës së Allahut të madhruar. Ani pse dikush, dhe shumë herë dhe shumë kush, preket, mërzitet, por dini Allahut është më i lartë, është më i shtrejtë, më mirë nga pak më prek në këtë dynja, e më hidhruar në këtë dynja, sepse më hidhruar, sesa më hidhruar në ditën e kiametit, sesa më hidhruar në ditën e kiametit, e me mallkuar njëri tjetrin, që shka thani madhi Allah, të bareke o të ala, sa ta të cilet janë miq në këtë dynja, ja kanë borë rafsh njani tjetrit në këtë dynja, nuk ja kanë prish njani tjetrit në këtë dynja, qofte edhe në haram, qofte edhe në kufër edhe në shirk, ditën e kiametit të mallkoj njëri tjetrin. Aja mallkon këte, e kjo mallkon atë. Ta shë mallkojnë por o povon, ndërsa në këtë dynja ju ka orë keqmja prish timin e duhanit. Dini Allah të është i shtrejt, e njerëzit nuk e din se çka do me thanë me jetuar me islam. Njerëzit kanë nevoj mjaf qelë sytë, dikujna me fjalë, e dikujna edhe me dorë mjaf qelë kapakat e syve se ju kanë byllë. Shkojmë edhe pak fjalë të kë At-Tufail bin Amr ad-Dafsi, që është interesant, sepse ta shton imanin për fundimi dhe fundi i tij ëmbël, bëhet misionar i dinit Allahut dhe ushtar për ushtarve të dinit Allahut Azza wa Jall, gjatë tërë kohës sa ka qenë pejgamberi alayhi salam, pastaj në kohën e Abu Bekrit kur fillojnë luftat e murtedinëve, në kohën e Abu Bekrit dhe duke shkuar për ta luftuar mëse i lemetun këdhab në jemame, e shef një andër dhe i thët shokve dve të kam pa një andër, dua të ma komentani, e kam pa një andër se mu rua më rujti dikush flakt, e kam pa një andër se prej gojes ti me dual një zëg, dhe se një grua me futu në barku në saj, dhe se fëmiju im djali im amri po më lip muhe, por nuk po mënët me më gjithë, ma spjegani ju lutë, ma komentoni këtë andër. I thanë khajren insha Allah edhe kaqë. Thanë nëse ju refuzani me ma komentuar, une prapo ja komento juve. Rurja flagve është ka mu më hjek muhe krytë, në këtë betej. Dalja zogit nga koja është sinjal se ka më mdalë shpirti. Futja e asaj gruje në barku në saj është se toka kini ma qelë varën dhe kini më mfuten te. Ndërsa se djalja e më mblyp mu edhe i lyp me ra shëhid si kurse on, por nuk ja bën zotit të mundur njëherë, ndoshta ma vën po. Dhe dënë Allahu dhe ndodhë kjo që ka shëf andër të fejli, dhe Allahu ndëran me këtë gratë të shëhidit. Ndërsa djali i ti Amr ibn të fejli, edhe i luftetar në këtë betej, dhe këput dore në djathë, dhe këthehet në Medine por gjallë, dhe të regohet pastaj se ka qenë në një drikë, bashkë me Umerin radiallahu anhu, tashme pas Ebu Bekrit në kohën e Umerit, dhe kanë qenë disa burra prezent, dhe au ka sil dikush një drek, dhe kanë filua me hongër buk, e kë djalit të felit për ngushtohet më afru. Umeri për i thët pse nuk për afru është me hongër buk, une po e di pse nuk pa afrosh me hongër buk, ti po ngushtosh pse je pa dorë me hongër buk,
e po ke frik se na po gërditun prej dorës tënde. Jo, Allah, nuk u zan kush prej neve një kafshat me shtingoj, prej kësaj buke për deri sa, me adorën tanë të këput që ke, mos me mos të futësh në kitë ushqim, dhe me halakat krejt kitë ushqim, e pastajna me hunger, sepse je i vetmi në mezhlisin ton, që një pjesë e trupit tanë është në gjenet, e një pjesë në dynja, ndërsa na krejt pjesë të unaj kemi ende në këtë dynja. Misionar të dinit Allahut Azza wa Jall, çështja e islamit është çështje gjithëpërfshirëse, nuk është çështje vetëm e haxhallarëve. Dhe në anën tjetër lufta kundër islamit në forma të ndryshme në veçantë në përmjet medjave nuk është pjell e kohës bashkohore, thamë edhe më herët, ka qenë gjithmonë. Format dhe mënyrat kanë ndryshuar, por qëllimi ka qenë njëjtë, me i dalë para kësaj stuhie të fort të dinit e Allahut të madhruar. Por atëherë kanë pas këtë, edhe më vonë kanë dështuar, edhe sa do të dështojnë, jo për tjetër, por vetëm se është dini Allahut të madhruar. E këtë din Allahut ka zbrit, a e mbron dhe a e ka marrë më sipër. Por ju jeni ata të cilët jeni sprovuar bashkë me ne dhe duhet të japni provimin në mënyrë që nesër të dilni faqebardh para Allahut të madhruar dhe kokë lartë dhe të ngritur dhe krenar, se keni qenë argat dhe misionar dhe davista dhe thirsa dhe përhapsa të dinit të Allahut Azza wa Jall në këtë kohë shumë të vështirë. Pastaj falënderonit madhin Allah, i cili u ka ndëruar me këtë islam, i cili u ka zbukuruar islamin në zemrat e juaja, dhe lutna Allahun me arrujtur këtë din, me aforcuar këtë iman, lutna Allahun me avdrejtu familjet e juaja, dhe këtë popë dhe këtë udhëheqësi dhe këtë qeveri dhe këtë njerëzim i cili jeton në këtë vend dhe jashtë këtij vendi, dhe bini istighfar për vetë vetën tuaj dhe familjet e tuaj dhe për të gjithë musliman, se Allahu është falësim shërshëm u apranën duat pendimi dhe istighfari. Estagfirullah li wa lakum wa li sairil mu'minin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. فوق كيد المعتدين.